Eurodeputeti nga Slovenia Matias Nemec, i cili foli në seancën e Parlamentit Evropian, kushtuar për rekusimin në zgjedhjet e mbajtura në Serbi, vlerësoi se autoritetet serbe nuk janë të sinqerta në dëshirën e tyre që Serbia të bëhet antare e Bashkimit Evropian, duke folur për parregullsitë zgjedhore. Nemec tha se nevojitet urgjentisht një hetim i pavarur dhe çfarë ka ndodhur. Duhet të tregohet si të dikush të marrë përgjegjësinë nëse vërtetohet se ka ndodhur. Ai ka kujtuar se shpeshherë ka bërë vizita zyrtare në Beograd, ku ka biseduar me përfaqësues të leadershipit shtetëror për rrugën evropiane të Serbisë, dhe se mendon se liderët politik nuk janë të sinqertë në këtë synim. Ata thonë një gjë bën një tjetër, dhe kjo është arsye pse unë nuk jemi kënaqur me atë çfarë ndodh në Serbi, tha Nemec. Pak ditë më parë, Nemec bëri një kërkesë drejtuar politikanëve për më shumë pjekuri prej tyre, dhe se sulmet personale në mbres janë shprehje një kulture të ulët dialogu dhe zhvendosje të përgjegjësive.